Do zhvendosem i pak në kohë, do shkojmë më shumë se një shekull më herët. Do shkojmë në vitin 1914, vitin mbrapsht në historinë e Shqipërisë. Në gjysmën e parë të këtij viti, kishte ardhur princ Viti dhe ndërkohë një pjesë ishte në mbështetjet e tij, në mbështetjet e shtetit që kishte në krye një princ të huaj dhe pjesa tjetër e shoqërisë rezistonte ndaj kësaj ideje, sepse donim babën, kjo ishte mantra e mbështetësve të Haxhi Xhamilit, por edhe të Esat Pashës, dum babën. Në këto rrethana një ditë për ditësh Mitat Frashë i shoqëruar nga Grigor Cilka, që ka qenë pjesëtar në kongresin e monastirit bashkë me Mitatin, edhe nga Abdul Ypi, marrin rrugë dhe shkojnë në Elbasan, nga Vlora në Elbasan, në mënyrë që të takonin, po të rregoj një historinë, se është një fotografi e mirë e Shqipërisë asaj kohe. Donin të takonin Dervish Biçakun. Dervish Biçaku është një eksponent i rëndësishëm i zonës, me shumë ndikim në zonë dhe ishte i rreshtuar me esadistët dhe me Haxhi Xhamilistët. E kërkonin gjithandej dhe nuk e gjenin. Në një moment mbudhën aty në rrugë një band njerëzish, një grup njerëzish që kishin mauzer me vete dhe njëri prej tyre, një djalë se mish shkathët pa u thënë ende, si jeni, zotërin, ja jeni si jeni. U thotë, ju jeni me Esatin apo jeni kundër? Esati është Esat Pashë Toptani. Të tre zotërin nuk i thanë përgjigje, e morën si me të qeshur, po si të qofë në bisedë e sipër, gjetën momentin dhe e pyetën këta atë, po ti që jemi Esatin, pse jemi Esatin? Përgjigje ishte, jam me Esatin sepse a i mbron Osmanlin, ne nuk jemi me ata që duan Shqipërit pavarë, nuk ka Shqipërit pavarë. Kjo ishte përgjigje që dhanë ata. Se njëtës pyetje në një fshat tjetër, sepse po vinin rreth për gjetur Lal Dervishin, këshu e quanin në Dervish Biçakun, Lal Dervishin. Në një fshat tjetër, se njëtës pyetje, dikush ju përgjigjë. Unë jam me Esat Pashë Toptanin se i ma mbush torbën me bukë. Kjo ishte përgjigje, literalisht e tillë, përgjigje tipikisht shqiptare. Dhe është njëjti person që në bisedë e sipër i shef një palto të bukur që i kishte veshur Mitat Frashi, që ishte si dhip fëshfëshe, nuk e di, mbulesën e kishte si fëshfëshe, sepse binte shi, binte borë, ishte dhimër. Dhe a ju bë kureshtarë, sepse i mbetën së shryt atje, dhe i tha, zotëri, sa e ke blerë këtë palton? 12 me gjitka, i tha Mitat Frashi. 12 me gjitka? Unë për 12 me gjitka, unë vrasi njeri. Dhe te kësa u balvaqua me shikimin mos besus të tjerve, a i tha, e vras për perëndi e vras. Edhe këtu e vras, ja më thoni njerën për këtyre të vras dhe e vras, po të mjepri 12 me gjitka. Vazdojnë rrugën dhe diku tjetër takojnë për sëri një grup njerëzish, ishte koha që ishtë gjithë armatosur me mauzera, po edhe me aram të tjere të kohës. Edhe se njerën të spyetje lidur me Esat Pashë Toptanin, pra pse jeni me Esatin, ata ju përgjigjen në të njëjtën mënyrë. Si ai i pari, jemi me Esatin sepse jemi për Osmanlinë dhe jemi kundër Shqipërisë. Ideja për një Shqipëri është një ide që nuk shkon, nuk ka Shqipëri, nuk mund të mbahet Shqipëria në këmbë. Më në fund e gjejnë Lal Dervishin dhe Lal Dervishi u thot, unë po ju takoj, po unë me toskët nuk dua të bëj muhabet. Me toskët nuk kam të bëj. Donë se kishe martuar tre motra me toskët. Kjo është një histori e një dite të Mitat Frashit, e kam lexuar në shënimet e Mitat Frashit, është histori e një dite ku i gjen që të gjitha pamjet dhe prerjet e botës shqiptare në vitin 1914, një pjesë të cilave mbijetojnë akoma edhe sot, në vitin 2022, më shumë se një shekull më vonë. E kam fjalën gjen shqiptarin mercenar, gjen shqiptarin që e përfituron botën shqiptare të përçarë, në geg dhe toskë, dhe është e pa mundu të bashkohet, gjen shqiptarin që ka mëndin të mantra, dum babën, që ka mëndin të Turqia, pra i gjen dhe shqiptarë që sigurisht i kishin sytë nga perëndime, dhe këtu po konsideroj në mënyrë të veçantë Mitat Frashë, si do që Mitat Frashë ishte i pasionuar pas Turqisë, ishte turkofil, por pas krimit të shtetit shqiptarë, a ishte qartësisht i vendosur dhe i angazhuar për të ndërtuar një shtetë serios shqiptar.
Kjo ishte historia që doja t'ju tregoja, që ka të bëjë me vitin e largët, shumë të largët, po edhe aq të largët jo, 1914. E tani, le të fillojmë.